E dëgjova zotin Kraja dhe kam dy pyetje të shkurtra se më duhet ta saktësoj këtë. Ju zoti Kraja këtu jeni si përfaqësues i rithemelimit. Apo jo? Jam antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Pra flisni me tagrin e atij subjekti. Jam antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Jo, pa ato që thoni në emër të subjektit apo në emër tuaj, këtë duam. Si avokat ju e dini që nëse kërkoni një qëndrim të votuar nga kryesia apo instancat e tjera si Këshilli Kombëtar, ja flisni në emër të atyre apo foli në emër tuaj sot. Dhe një po ju përgjigjem. Nëse kërkoni, është më rëndësi kjo. Po, shumë rëndësi po ju them dhe unë si avokat që jeni, ju e dini që nëse ka patur një vendim në kryesi apo në Këshill Kombëtar apo në Kuvend, do t'ju përgjigjem në emër të instancave. Nëse nuk ka patur, do t'ju jap subjekti që ju përfaqësoni është për të drejtën e votës e emigrantëve. Edhe një herë, Akil Kraja dhe Partia Demokratike ka votuar, ja pra po përgjigjem. Për sa i përket votës e emigrantëve, ka patur një debat madje dhe një votim. Po ju përgjigjem pra, ka patur edhe një votim madje në Këshillin Kombëtar për të mbështetur votën e diasporës. Po, jeni po, do shkoni në parlament ta votoni. Dhe një herë, në një parlament i cili vullnetin e kanë shprehur politikë. Po, s'është vullnet jo, ato shkojnë ta votojnë, do vullnetin e rritë rrugë shpresës. Do të shkojmë më një herë absolutisht në momentin që vota jonë çlirohet. Vota jonë është e marr peng dhe që ta kuptosh një herë Adriatik. Po flasim për një opozitë, vota e të cilës nuk do shkoni po në kuvendë ato tjera. Ore, edhe një herë, po si edhe një herë, po them duhet të shkojnë në një edhe një herë vota, do thot kapaciteti i opozitës për emigrantët tan na shojnë nga New Yorku. Emigrantët e New Yorku duhet ja dinë ato tjera, komisioni ja do votojnë ata. Do shkoni ta votoni apo jo? Emigrantët e New Yorku janë turpëruar kur kryeministri i Shqipërisë ka korruptuar drejtorin e FBI-s në New York. Tani për votën e atyre. Ja po i përgjigjen pra, që ne shkojmë votojmë për votën e tyre, vota janë duhet të çlirohet, dhe që çlirohet vota jon, duhet çlirohet vota e komisioneve, e votës votimi kushtëzuar. Nuk do vendome. Ore, kupton një herë. Po jo më do shkoj. Pa u plotësuar gjithë grupi, nuk e plotëson ai pra. Ore, kupton një herë. Ore, shteti nuk ja u plotëson. Tani këta votën e emigrantëve. Ti thua ngri dorën diktatur, jam dakord për diktaturën. More, ti çliron ai, të presim ne sa ti çliroj ai tani emigrantët thonë ato. Edhe një herë, zoti. Një herë, Dudush, kthej një lutem kryet emisionit sa do dal për protesta. Ore, un do dal. Atë, a bravo. Un jam rritur protesta, un protesta është habitati im, si jam në habitat. Përderisa vota jonë është e marr peng, ne do përpiqemi të bëjmë protesta siç ka bërë grupi parlamentar prej 2-3 muajsh tani. Ju, nëse pushteti i egër. Tashi publiku ndoqi, ta kuptoi publiku e përfaqësuesi i Partisë Demokratike drejtori Lyzim Basha. Vrojtja që bëre si avokat çfarë ishte, e kuptoi publiku që mos keq kuptohet. Ju i Partisë Socialiste, unë jeni përfaqësuesi i Partisë Demokratike Lyzim Basha, ta kuptoi publiku. Këtë tregu vazhdoni, vëra për publiku sa cimi. Ju nuk shkoni të votoni për votën të drejtën e votës së emigrantëve nëse Katawani e Dirama nuk u lejon të tjerë. Ai burri aty mbrapa jo që vizat për shqiptarët. Mor zotri. E kupton çfarë po flas? Votën e emigrantëve po të pjes. Do shkoni të votoni apo? Po të gjithë një herë. Do të shkojmë më një herë që vota të çirohet. Po su çiru vota jon, si votojmë? Jo, nuk ja u pranojnë ato të tjerat. Për këtë do shkoni? Ore, ti prapse kupton edhe një herë. Po e kuptova. Ore, kupton që vota duhet çiruar. Po për hapjen e listave. Ore, jeni po apo jo? Po bën një agjent do të përgjigjem. Do të përgjigjem për atë të New Yorkut. Nëse ai do votë, e ditë se kanë 1 milion shqiptar u ka ndryshuar adresa votimit në 14 maj. Ore, nuk u jep. Bravo, që do voti, ta kuptoj edhe diaspora që djeg. Mos u bëni pre e atyre që ju premtojnë votën për të vjedhur votën tuaj për t'ia çuar Edi Rama, sepse nëse Edi Rama merr votën nëpërmjet abuzimit, vota diasporës do të shqejë abuzimin e rradhës. Adriatik, shpjegoja mirë demokratëve, socialistëve, grive, jo shqiptarëve që ti kërkoni brosh, sepse nëse ti kërkon një votë diaspore që ta marr Rama dhe vota diasporës të numërohet nga patronazhistët, kjo është ajo që ti po i bën sot Edi Ramës. Të lumt për shërbimin. Diaspora ta kuptoi. Erë me atë. A lëre këtë? Tani dëgjoj këtë. Ju më thuaj votë ja garantoti votën diasporës. Dëgjoj tani. Dëgjoj ti, a ja garanton votën diasporës? Garantot votën, sa numërues ke, sa komisioner ke? Po jo më po kjo shpengmarrje, kjo është vimi pengmarrjes Dudush, ja pikbarja, çash pengmarrja. Ta dëgjoj publiku. Dëgjoj tani, dëgjoj. A ja del dot zot votës diasporës? Si a ja del dot zotës diasporës vot? Jo, nuk ja dal tani. Nuk i del dot. Faleminderit. Kaq. Tani ka. Hajtë të mbrojmë sistemin, ta përmirësojmë pastaj. Ç'është kjo? Dëgjoj këtu. Ne të kim këtu i miri, po jo më me këtë sistem. Ta pranoj dot kjo me këtë sistem. Sa vite ke tuaj shteti? Ke qenë diasporë ti vetë? Ore, ke qenë vetë shteti? Po se bën si bori e prishur. Ore, ke qenë ore, ke tuaj shteti apo jo? Ke tuar njëherë të bëj pyetje drejt e Zotit? Ke nin me diasporë apo jo? Jo, kam seriozisht. Jo, ma. Shon e lartë, ke bërë jashtë? Jo. Shumë mirë, unë kam jetu 9 vite jashtë shtetit, 9. Jam diaspor shumë herë më shumë se ty. Po. Dëgjoj Akilin, jam rrit me diasporë dhe me emigrant. Dhe ata kërkojnë garanci, kërkojnë standarde, si për investimet e huaja, tani, që të vinë në Shqipëri të investojnë, barove, si për shëndetësinë, si për arsimin dhe për votën. Edi Rama, nëse ti luftë kjo që ka si kështu domethënë me një drejtim. E, po kjo është opozita re, mësoj. Nuk është opozita marr peng që i kanë krah. Mësoj, kjo është opozita. Okej, kam një pyetje. E përgjigja pra. Ky sistemi jemi pro votës momentin që Rama ikën.